Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirat. Olive. Jeni me emisionin Doktor Plus të ndëruar shikuese, bashkë do të shoqërohemi 40 minutat në vijim. Sot do të flasim për një temë më të veçantë, atë të seksologjisë, e për të cilën rrallë herë shohim teksa diskutohet në media në hapësira publike. Madje duket se edhe në raportet familjare ato private nuk diskutohet mjaftueshëm, edhe atëherë kur flitet për të, mungon mënyra e duhur e komunikimit për shkak të hezitimit e mungesës së informacionit. Për më tepër është edhe edukimi seksual në përshkolla një prej çështjeve për të cilët flitet në vazhdimsi, por mungon iniciativa e duhur që kjo të bëhet realitet. Ke materialin e parë të përgatitur për sot dhe kthehemi me intervistën kryesore ku të ftuar kemi seksologun e parë dhe të vetëm të licencuar në Kosovë në Trojtë Shqiptare. Pavarësisht faktit që edukimi seksual në Kosovë ende konsiderohet një temë tabu, ka institucione, organizata e madje edhe individ që kanë bërë disa përpjekje për ndryshime pozitive në këtë drejtë. Fillimisht një përpjekje e tillë u tentua të bëhet vite më parë me përfshirjen e edukimit seksual në arsimin e mesëm të olët, në kuadër të lëndës shkaftësi për jetën. Duke mos qenë si lëndë veçantë, kjo nuk rezultoi të ishte e mjaftueshme që të rinjtë në ato shkolla të informuheshin në mënyrë të duhur dhe të mjaftueshme sa i përket edukimit seksual. Sfidë në këtë drejtim doli të ishte edhe mungesa e kuadrove profesionale për përgatitjen dhe ligjërimin e temave të tilla. Mirë po, edhe sot i kësaj dite, ende vazhdon debati nëse duhet apo jo që edukimi seksual të përcaktohet si lëndë obligative në shkolla. Ani pse diskutimet mbi këtë temë bëhen në vazhdimsi, asnjë veprim konkret nuk është ndërmarrë në nivel qendror nga institucionet përgjegjëse, duke bërë që edukimi seksual të mos jetë as si lëndë zgjedhore në kuadër të kurrikulës së arsimit të mesëm të ulët dhe të lartë. Përpjekja e radhës në këtë drejtim ishte ajo e vitit 2019, ku politikë bërësit në Kosovë marrën iniciativën për të bërë diçka lidhur me edukimin seksual në shkolla. Partitë politike në kuvend listuan 19 rekomandime për parandalimin dhe dënimin e abuzimeve seksuale të të miturve. E ndërto ishte edhe që Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në kuadër të kurrikulës ekzistuese për shkollat e mesme të ulta dhe të larta të përfshi një lëndë zgjedhore mbi edukimin seksual. Si duket, edhe kjo mbeti vetëm pjesë e diskutimeve duke mos u kurorzuar me veprime konkrete as në ditët e sotme. Aktualisht në Kosovë është vetëm një shkollë publike e mesme olët Astrid Bytyqi në Felizaj në të cilën dihet se mësohet për edukimin seksual, mirë po edhe kjo e përfshirë vetëm si temë në kuadër të lëndës zgjedhore të edukimit shëndetësor, përderisa si lëndë plot ligjërohet edhe në një institucion privat të arsimit të lartë. E se a do të jenë këto edhe tutje institucionet e vetëm arsimore ku mësohet mbi edukimin seksual dhe cilat janë planet e institucioneve përgjegjëse, në këtë drejtim kjo mbetet të shihet.
U rikthyem për të vazhduar me intervistën kryesore për sot. E tëftuar e kemi doktor Hajrullah Feiza, i vetmi seksolog i licensuar në Kosovë dhe në të gjitha trojet shqiptare. Doktor, faleminderit që pranuat ftesën dhe mirë se erdhën doktor Plus. Mirë gjithë, faleminderit. Ka qenë dhe vazhdon të jetë temë tabu, çfarë do teme që lidhet me seksologjin, si kanë qenë reagimet e familjes, rrethit, shoqërisë, ndoshta bashkëshortës, fëmijëve, në rastin kur keni vendosë me studiu këtë. Në fakt, tabu është aty ku nuk duhet me qenë. Është tabu në institucione edukative, arsimore, ku ishtë duhet me u folë për seksualitetin dhe seksologjin, ndërsa për shoqërinë e gjanë për njerëzit e zakonshëm, nuk është fare tabu, se flitet gjithandej. Iniciativën kërë kom marrë, s'pari normale kom diskutu në familje, me bashkëshortë, në fëmija kanë qenë më të vogël atëherë, po kom hasti për kraj ashtu të pa rezervë, dhe për mu ajo ka qenë rëndësishme, sepse ashtu si se tha qenë përmesin një temë ose një çështje tabu, duhet me marrë një pëlqim që a bën me u marrë me të ajo, ndoshta jo unë, po ajo ose fëmija mundin me u nditur të turprumë, po për fatë mirë nuk kanë, s'kan pas asnjë probleme dhe kom vazhdu tutje me humor me seksologji. Po për ata që nuk e din, çka nuk kupton tamam termi seksologji dhe ku dallon seksologjia me seksualitetin? Vetë fjala seksologji tregon që është shkenca mbi seksin. Seksologjia mëson për seksin, për marrëdhënien seksuale, për çrregullimet seksuale, për mënyrën e trajtimit të çrregullimeve, ndërsa seksualiteti është si term më i gjon. Ka seksualitet të njerëzve, ka seksualitet të bimëve, seksualitet të kafshëve, po seksualiteti i njerëzit është term shumë më i gjon, përfshin pastaj në seksualitet hyn përveç çrregullimeve seksuale, hyn edhe çështjet e etikës seksuale, e motivimit seksual, e sjelljeve seksuale, e pëlqimeve, e bulizmave, gjitha këto përfshihen pastaj në seksualitetin si një ombrell gjithë termave që përfshin pastaj edhe seksologjinë. Po doktor, shkurtes qep, a është turp me u diskutu temat e tila, a duhet me qenë kjo temë tabu edhe a duhet me u paragjiku personat që diskutojnë temat e tila, për shkak se ekziston një paragjikim e tilë? Fakti që ne lindim, ose mija lind, për një marrëdhënie seksuale. Nuk duhet me qenë turp. Nuk duhet me qenë turp, sepse pa një marrëdhënie seksuale nuk ka zhvillim të njerëzimit. Marrëdhënie seksuale bëhen për dy arsye, për riprodhim edhe për knaqësi. Edhe është gabushme me ndatash, unë përdu me bo seks, veç sa për riprodhim, po së përdu me bo seks për mu klaq. E për me bo të dyat, duhet me qenë pak maj hapun edhe me diskutu për to, se jo gjithë njerëzit kanë mundësi me bo marrëdhënie seksuale. Unë në praktikën time, asi qifte që ka me vite, me thonë 70 vite, që nuk arrin me konsumu marrëdhënie seksuale me penetrim. Mos me qenë seksologo, se mos me qenë profesionistë shëndetësor që merë me seksologi, me ndimu, ata jo që mbesin pa marrëdhënie seksuale për kënaqësi, po mbesin edhe pa u shumu. Andaj nuk është turp me kërku ndihmë, pas pari me diskutu për terma normal. Aqë shumë ka që ka flitit në seksologi, aqë terma janë të panjohur për publiku në gjonë, për populatën, aqë shumë ka që regullime që mohen fshef nga familja, nga shoqëria, aqë është nevoja e madhe për me diskutu, aqë është nevoja e madhe për trit, dy tri që futën në një lidhjet të tyne edhe dojnë me konsumu marrëdhënien e parë seksuale. Një bisedë 30 minutëshe atyne ju rregullon jetën. I futen jetën seksuale në mënyrë të shnosh, me shumë informata, me fiziologji, me anatomi, duke i mësu termat, duke e dit qysh, si reagojnë trupi, qka duhet edhe qka s'duhet me bo, si konsumuat një marrëdhënie seksuale, qka është pëlqimi seksual, qysh bëhet marrëdhënie seksuale për herë të parë. Gjitha këto informata i marrin thjesht me një bisedë 30 minutëshe me seksologun. Doktor, tash kur jemi te pjesa e vedisimit edhe informimit. Tash unë mbaj mend në momentin kur kam qenë në shkollë fillore, madje në shkollën e mesme, ka pas tema të tilla që lidhen me pjesën e seksologjisë. Domethënë, po flasim detaje fare të vogla, në qoftë në lëndën e biologjisë, në lëndën e edukatës shoqërore, edhe që ndoshta edhe vetë mësimdhënësit ndinë siklet me trajtuat temën dhe ka pas reagime edhe prej vetë neve si nxënës. Sa mendoni që është kjo e nevojshme, sa mendoni që është e nevojshme vedisime edhe i vetë mësimdhënësve, i vetë nxënësve, përfshirja e edukimit seksual në shkolla, ndoshta edhe trajtimi këtyre temave në media, sepse përveç intervistave tjuja që arrita me i pa, nuk po është dikun tjetër që është trajtuar tema e seksologjisë. Kur e kam shkruar këtë libër, që është në tavolinë seksualitetit të njerëzit, tash do ta diskutoj me librin. Më ka rënë me lezu shumë literaturë. Dhe kam pasur një thonjë, një përkthyesi që kishë përkthyer literaturën shqipe dhe thotë mos më ju njoft si njerëz. Krijohet përshtypja ju që keni ardhur nga marsi, se në literaturën shqipe nuk ka asgjë për seksin.
Kjo, e dyta me u kthyte pyetja juve për edukimin seksual, tash quhet edukim gjithëpërfshirës seksual, sepse është edukim gjithëpërfshirës që i përfshin gjitha moshat, prej parashkollorit deri në adoleshencën e rritur. Është më, më thon, është bë bajat, është tepru me thon që është mase e nevojshme, është imperativ i kohës me u marr seriozisht Ministria e Arsimit, së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë dhe me instanca tjera që morën vendime për këto çështje, që me e fut definitivisht si lëndë obligative, edukimin gjithëpërfshirës seksual. Kur thëmë me e fut si lëndë, jo me fut në për disa lëndë, e me shpërnda në biologjie, në edukatë qytetare e ku dijon, po me qenë lëndë e veçantë edukimi gjithëpërfshirës biseksualitetin obligative, ku në zonë si notohet, edhe ku arsimtari paraprakisht përgatitet për me mujtë me e ligjëru atë lëndë. Kjo që po ndodhë tani, është një formalitet, si ku shumë formaliteti që i kemi në jetën tonë, gjithë kinë se po bojmë diçka, kinë se ne po mësojmë për seksualitetin, e në fakt po humbim kohë edhe po humbim pare, duke e mashtru vetën, duke e mashtru e qytetarët se na kemi fut në lënda edukimin seksual. Kjo e shkaperdelën e për lëndë nuk është formë të mësumit. Arsimtarët që janë thirrur pastaj me e trajtu këtë temë nuk janë përgatitur. Shumica janë përgatitur, disa nga ata kanë turp. Ai tash më shpreh që ka turp me fol për seksualitetin, e largojnë nga puna, e ka atë frikë. Edhe çka bën më lehtë është me fut gishtin e me kalu atë 3-4 faqe aty sa janë libër, edhe nuk i ligjëron fare. Pastaj kur e noton zonsin, rrjedhimisht as nuk e pyet për atë njësi mësimore që ka pas me shpjegu dhe metet zonsi pa marr asnjë informat lidhur me seksualitetin. A ne këndaj propagandohet që na e kemi si lëndë, e kemi si material. Gjitha ne i shpërndam, por nuk është kjo zgjidhja adekuate që kishë duhet me qenë. Ajo mosha më e ndihshme, doktor, ndoshta kisha dashur më ndal pak te kjo pjesa e pubertetit, a është e nevojshme edhe prindrit me i diskutu a këtë pjesën e seksologjisë, e seksualitetit, ndoshta me fëmijët e tyre dhe cilën për cilës mosh preferohet? Edukimi mbi seksualitetin në fakt fillon në familje. Vazhdon shkollë edhe në komunitete pastaj. Familja duhet prindrit duhet me qenë spaku me pas informata bazike mbi seksualitetin. Nuk ka logjik më me i mashtru fëmijën ton që neve na ka sjell dhe lekun këtë botë. Kjo është teoria që na ka përsjell gjithë jetën, ndoshta për fëmijë. Edhe prind unë kuptoj shumë që kanë siklet me fol me fëmijët e tyre se as prindet e tyre s'kan fol me këta. Po duhet me u ndërprej kjo traditë, mos më thonë keq, po kjo traditë e turshme dhe me jap informata bile elementare për seksualitetin, për mënyrën se si kemi ardhur, për mënyrën pse fëmija është në qerdhe, në kopsh kur shkon, është kurreshtar. Pse thot shkon të shtëpia dhe pyet nonën ose babin? Pse ajo shoqja e nuk ka penis, nuk ka penisin? Do të më dhon shpjegim pse ajo shoqja në kopsht nuk ka penis, ky ka penis. Është shumë elementare, prej këtu duhet të fillojmë. Pastaj mosha kur thotë jo në pubertet. Kur fillojnë me u zhvillu karakteristika seksuale sekondare. Bëhen ndryshime as të mëdha në trup, sidomos te vajzat. Ndodh që një vajzë përjeton në menarkën ose menstruacionin e parë, pa pas asnjë informat. Çka ka më ndodhur, kur ka më ndodhur, nuk e din as kohën, ndihet e frikësuar, është nuk është e thjeshtë për një vajzë të re të pa informuar me pas që po rrjedh gjak, me pas që ka dhimbje të paspjegueshme të barkut. Prandaj këto janë informata që duhet më i marr edhe me i ditë në atë moshë, në pubertet. Këto informata mundet më marr tash po flasim për një klasë 5-6, edhe nga familja, po edhe nga prindit. Edhe nga mësimdhënësit. Mësimdhënësi duhet më pas në së cila shkollë, një arsimtar, ose një psikolog, ose një dikush që e ka spaku një edukim bazik mbi seksualitetin dhe spaku me nxënësa me full për këto ndryshime trupore që manifestohen në moshën e pubertetit. Ju më herët i përmendët edhe seanca që realizoni me klientët e ju, doktor. Ndoshta një pyetje nga kurreshtja, cilat mosha më tepër vinë të konsultohen me ju, edhe cilat janë ato problemet kryesore që ndodhin kryesisht në qeft? Tash të lëmë te seksologjia. Seksologjia është për dikona shumë, mendohet si është shkencë për me 10-30 faqe ose me 5-6 probleme, po është shkencë shumë komplekse, si kur gjitha shkencat tjera mjekësore. Problemet... Dërsham që... me odojnë të ato më të shpeshta që ndodhe në vendin tonë. Problemet që trajtohen në ordinancën specialistike të seksologjisë libido në Prishtinë janë të ndryshme dhe dalojnë prej moshës, prej gjinive edhe prej gjendjes apo statusit civil të palve që vinë. Djemë të ri,
vin për shkak të kurreshtjes që mas pari nuk janë të kënaqur me trupin e tyre, nuk janë të kënaqur me përmasat e penisit tyre për shembull, ose nuk janë të kënaqur me mënyrën e daljes apo rritjes çimeve në pubertet. Vajzat e reja gjithashtu vinë për çështje spari me e marrë një informat çka po ndodhet me trupin e tyre. Me pa është normale që dikuj i është i zhvillu karakteristika seksuale sekundare ma shpejt se shoqeve tjera. E ka parë ndonjë vajzë në mashatare, në klasë apo dikun, e thotë pse ajo i ka nërrit gjind, unë s'ka më akoma gji, ose më ka menstruacione, ajo ka 2 vite që ka. Dhe këto duhet me asqeru dikush që jo të gjithë fillojnë puberteti në moshën e njëjtë, po ka një diferencë 2-3 vjeç në kohë të fillimit tyne. Këto gjona vinë i mësojnë ato gjeneratat ose moshat e reja. Të rritë djemët kur fillojnë marrëdhënie seksuale, problemi kryesor e kanë me ejakulimin e hershëm ose parakoshëm. Është marrëdhënia seksuale ose seksi është ushtrim, është art, është shkallësi. Dhe nëse të rritë mendojnë se me marrëdhënien e parë seksuale kanë me performu mirë, është pritshmëri shumë e madhe. Edhe kur s'ndodh ajo, këta thehen. Thehen se ka dëgju që një marrëdhënie seksuale e kanë ditë dikon që duhet më zgjat gjatë, që nuk është e vërtetë, marrëdhënia seksuale e ka një gjatësi prafërsisht të përkufizume, po në seksologji ende nuk kanë mujtë me i vënu sa është optimale. Logaritët që optimale me qenë 5-7 minuta, a i vjenë dhe më thotë muhe, po shokët e mi po thejmë po bojmë seks 30 minuta. Edhe e mundon shumë, a i është problemi kryesor të rritë, është ejakulimi i parakoshëm. Pastaj të personat pak në moshën e mesme, është një problem që fillon nga dalë me ju hup fuqia ose ereksioni penisit dhe mesin ose në gjysë marrëdhënies ose mesin pa konsumuar marrëdhënie që duhet për shkak të fillimit ose të fazave të hershme zhvillimit të problemeve me ereksion. Kjo është shumë e përhapur sidomos të personat që kanë diabet, që kanë shtypje të lartë gjakut, që pinë duhan edhe që janë pak më të shëndosh në peshë. Pastaj janë kategoria e tretë e personave, personat më shumë që kanë problem definitiv me ereksionin dhe kanë nevoj me u trajtue për me e rifitue ereksionin apo mundësin e potencës për me mujt me konsumu marrëdhënie seksuale me penetrim. Kjo kësaj përket djemve dhe burra. Ta shkrim të vajzat dhe gratë, vajzat e reja, si që thash, vinë për me marrë informata, është shumë inkurajuse se kanë fillu marrë edhe vetë vajzat, nuk ju vjen tërpë, kanë hekat marrën dhe vinë konsultohen për situatat që thamë, pengesat, apo pse dikush ka një karakteristike kjo se ka, pastaj shumisa për ty në vinë me marrë informata qysh me u qasë, si me u shprej, ose si me veprue në rast të marrëdhënies parë seksuale. Ka të dashur, kanë dalë, kanë flirtu, kanë bojë intimitet në ndryshëm, edhe vjen momenti me fillu marrëdhënie seksuale me penetrim, edhe vinë me marrë informata qysh shka mësojnë anatomin, është përqyti që ka vajza treja, me thonë treja, 22-23 vjetë, që akoma s'kan informatas elementarën bi anatomin, bi vulven, bi vaginën, s'kan se nuk kam pas ku me i marë, nuk ju ka folë askush. Edhe pa isi me ato informata dhe në momentin kër filloj marrëdhënie seksuale, janë pak matë përgatitura. Për dalim, prej vajzave treja që futën në një marrëdhënie pa informata, ose me informatat gabume që i ka marrë nga tezja, nga motra, nga shoqet, e që i ka thonë marrëdhënia parë seksuale dhamë shumë, ka gjakosje dhe kjo pjesë ju ka ngulit në kohë kasajna edhe është e pamundur pastaj ajo me konsumu marrëdhënie seksuale nëse i kujtohen ato fjalë ose ato shprehje që ja ka thonë dikush. Kjo dukuri është shumë e përhapur, mos më thonë tash sakt nuk po di, po është dikon 30% dhe quhet vaginizëm. Vaginizëm është një situatë kur vajzat nuk lejojnë me fut të vagin tampon, gishtin apo penisin. Dhe përshka kësojna, po thëmë ka pas raste kur derin 8 vite, jenë martu, kanë provu me konsumu marrëdhënie seksuale me penetrim, por nuk kanë mujtë. I kanë hup 4-5 vite duke u këshilu ose duke u mundu me u trajtu në për hoxhallar, në për njerës tjerë që ofrojnë mjekësi alternative, pasaj kanë shku të neuropsikiatrat, me marë barna qetësues për me vënë në gjumë, që me bo marrëdhënie gjysmë flajtëm, kanë shku të ginekologët, kanë bo deflorim, ose e kanë qa himenin
për me mujtë me konsumu marrëdhënie, po asë një këtor nuk kam pas efekte, sepse është problem, po thëmë thjesht psikologjik, asaj ju ka ngulit në kokën e saj, që marrëdhënia seksuale e parë ka me sinë dhënshme, ka me pas shumë dhim, edhe rrëdhimisht ajo të në kohën rrinë e shtrëngume, edhe nuk lejon me penetruje penisin vagin. Pastaj një kategori tjetër e grave, është mosha para dhe gjatë menopauzës, ose dhe pas menopauzës, kur fillon me hup, ose me ullë niveli i hormoneve seksuale femnore, që janë estrogeni, dhe si rrjedhoj nuk kanë lubrifikim gjatë mardhone seksuale, e përpasoj kanë mardhone seksuale me dhimbje, ato vinë me marrë këshila, qka me bëhë, si me vepru, që me mujtë me errit lubrifikimin, ose me marrë zavensus lubrifikant për mësë me ndije dhimbje gjatë mardhone seksuale. Kjo ke, saj përket vajzave dhe grave, po tash një problem tjetër që është problemi i qifteve. Si realizohet edhe një seancë në çift, doktor, përderisa e shpjegon edhe problemin, kisha pas dëshirë më ditë, dhe sa kanë sukses për me përmirësu raportin? Këtë të që i përmenëm për gjinit, për seksin mashkull edhe femen, shumë ma letë zgjidhen kur vjen me partnerin. Unë gjithmonë i thonë për me të ndihmue, për shembull të ejakulimi i parakoshëm. Për me ndihmu personin që ka ejakulim parakoshëm, nuk mjafton veç unë me fol. Duhet edhe partnerja, se ka rolin 50% partnerja në eliminimin apo në tejkalimin e situatave kur ndodh ejakulimi parakoshëm. Kështu që sa herë që vim bashk, është trajtimi më i suksesshëm, është më i lehtë dhe bëhet më i shpejtë. Vin personat në çift, vin për arsye të ndryshme. Vin për arsye që me kohë ju zbehet intimiteti, ju humb dëshira, ju humb interesi për seks. Dhe duhet me u trajtue me terapi psikoseksuale, me këshillim, me ju treguë cilat janë mënyrat që ata me e rindez atë zjarë dhe me u rikthye në formën nështë ajo që si kanë qenë për para, po dhe i dikun me përmisu intimitetin. Pa intimitet, pa një jetë intimit mirë fillt, është absurd me lypë me pas marrëdhënie seksuale të mirë. Dhe ata marrin këshilla, marrin instruksione, disa marrin medikamente për me mujtë me e te kalu atë fazë të dëshire seksuale. Pastaj çiftet vinë kur kanë dëshirë, po kanë pengesa në konsumim marrëdhënie seksuale me penetrim, për arsye të ereksionit të burrat apo thatësisë vaginale të femrat, dhe të dy bashkë, kur vinë, e kanë shumë më lehtë me kuptuar çka po ndodh. Se gratë, kur e shohin momentin e parë, kur burri i tyne ose partneri nuk ka ereksion, është një thyrje goxha e madhe, është një dëshpërim, është pastaj e frika, ndoshta e ka një partneri tjetër, dhe me mua nuk ka reakcion sepse është shpenzu dikun tjetër. Ose burrat kur hasin në një vagin thot pa lubrifikim dhe nuk e dim pse po ndodha ajo, ndin dhimbje dhe shmangin, vend si me ardhme u trajtu, kreç ka mundur me bo e shmangin marrëdhënien seksuale. Nëse shmangin marrëdhënien seksuale, ka njëri prej partnerëve ka nevojë, ai çka ka me bo, duhet me dalë me gjetë në me krijuar një afër apo me gjetë një lidhje tjetër jashtë asaj martese, kështu që arsyeja kryesore e divorceve në kohën bashkohore është mos konsumimi i duhur i marrëdhënieve seksuale. Po, e përmendë disa herë, doktor, humbjen e dëshirës për marrëdhënie seksuale, e pse mundet me ndodhë kjo? Shpesh disa prej faktorëve që në rastis me i lezu në për artikuj të ndryshëm në rrjetet sociale, janë emocionet, vetë partneri, nështë ta përvoja ose mos përvoja para prake, lodhja, stresi, a mundet me ndiku gjitha këto dhe qka duhet me bo një qift për me i parandalu ndërshëta? Dëshira seksuale është kushti i parë për me mujtë me u angazhu një marrëdhënie seksuale. Dëshira seksuale të asnjë person nuk është gjithmonë vije drejtë. Dëshira seksuale është fluide, është rrëshqitshme, është lëvizse. Për shembull, çiftet e reja kur martohen kryesisht futen në një marrëdhënie me një epsh të madh, me një dashuri të madhe, me një dëshirë të madhe me konsumim marrëdhënie seksuale dhe pas një kohe vjen deri te shtazania. Momenti kur partnerja kupton që është azon, pa dashje i lind një frikë mos po e dëmton fëmijën edhe e shmang marrëdhënie seksuale, ndjej ndodh edhe me partnerin mashkull, edhe ky ka frikë se nuk e din si funksionon, cila është anatomia, ku është e vendosur fryti, çka nëse e dëmtoj gjatë marrëdhënie seksuale, edhe është faza e parë kur ju humb ose i bjen intensiteti i dëshirës seksuale. Pastaj dëshira seksuale bjen me prindrim, momentin kur lind fëmia, rështohet një antar në shtratin e partnerve dhe rrjedhimisht prindimi e ul pak dëshirën seksuale për shumë arsye. Para se ka hyrë një person i tretë aty. Zakonisht
burri bëhet xheloz se është një mashkull tjetër ose një foshnjë tjetër në mesin e tyne. Nonat zakonisht e afrojnë shumë afër foshnjën dhe në farë forme e anashkalojnë pak burrin. Kjo është momenti i dytë kur fillon me radhë dëshira seksuale. Edhe momenti i tretë, mbas një kohe, nëse s'ka eksperimentime, nëse s'ka prurje treja në atë martesë, vetë vetë ju ai martesë zbehet. Dëshira bjen sepse dihet rrjedhimisht pritshmëria. Një grua zakonisht gratë kur e din se si ka me filluar një marrëdhënie, si ka me përfunduar, edhe nëse ai përfundim për to nuk është i mirë, sepse shumica e grave, edhe të na edhe në krejt botën, dikun rreth 30% asnjëherë nuk përjetojnë orgazm. Dhe kur e din që një marrëdhënie seksuale bëhet veç për shkak të me aplikosur dëshirën partnerit, për to bëhet dikur e bezdeshme, e lodhshme, edhe vetvetiu ja hub dëshirën se nuk përfiton kjo asgjë. Përveç atij 30%-shit, pastaj janë 20-30% që mundën me të kaluat problemin e arritjes orgazmës me këshillim, me bisedim edhe me ndrem nga njëherë veç një këshill për mënyrën e të bëmë seks. Thash më herë seksi është art, është shkencë, është shkallësi. Veç me mënyrën e ndryshimit të kohës bëmë seks ose të mënyrës ose të rritjes së intimitetit, ju rritet edhe dëshira edhe rritet performanca seksuale. Doktor, jemi fare në minutat e fundit, ndoshta 25 minuta nuk na mjaftojnë për me diskutu këtë temë, po kisha dash kurt me lidhë në fund edhe tek libri që e keni publiku, do thotë është seksualiteti i njerëzit, që unë sa mriva me i po disa prikapitujve, kështë tema mjaft interesante edhe të nevojshme për me u diskutu edhe për me u lezu. Më bëni përshtypje dy pjesë, seksualiteti dhe shqiptarët, edhe pjesa tjetër ku bëhet dallimi në mes të flirtit dhe ngacmimit seksual. Një prej temave më problematike është pikërisht ngacmimi seksual, ndoshta me vedisu më shumë që një kompliment mos me kalu në diçka tjetër. Po edhe pjesa e nacionalitetit dhe shqiptarët ka rëndësi nacionaliteti sa i përket seksologjisë? Asaj që thash më herët që në letërsinë shqipe ka shumë pak vend seksualiteti, ose është shkru shumë pak. është shkru aty këtu për temat caktume, po jo në një vend të vetëm, ku përfshihen gjitha çështjet e seksualitetit njerëzit. Ju mundu me gjithë në për biblioteka, në për librat vjetër, ato që kanë shku dikush për mos me hynë hak personave apo shkencëtarëve që jenë marrë ma herë, ka pas tentativa, ma shumë Shqipëri se të na, me shkru libra, po ndoshta fakti që asnjë nga ata nuk ka qenë seksolog i mirëfillt, nuk ka pas edukim specializuar për seksologji, kanë shumë të meta, kanë shumë lëshime. Për shembull, në një libër seksualiteti ose jeta seksuale, nuk e di si, nga një autore e Shqipërisë, termi përshkrimi i vaginizmit është komplet gabim. Edhe tash nëse e marrin njerëzit e lexojnë atë përkufizim ose terminologjinë e vaginizmit, hutohen. Për këtë arsye e kom pasit të nevojshme me e fut si term seksualitetin shqiptarët për me i tregu që ka pas tendenca, është bo kjo. Kjo është momentalisht është kulmi i një libri që mjafton për qytetarët e thjesht edhe ky libër mas qytetarit thjesht i dedikohet edhe studentëve në studimet e shkencave mjekësore në UBT, sepse UBT-ja është kolegji i parë dhe i vetmi që deri tani e ka fut si lëndë obligative në kurrikulën e vete lëndën e seksualitetit të njerëzit. Ndërsa te pyetja e dytë, sa i përket dallimit mes flirtit dhe ngasmimit seksual, është bërë shumë bujë kohëve të fundit me këto ngasmime. Flirti është i domosdoshëm. Njerëzit jetojnë me flirt. Të dy gjinit kanë qef me komplementu. Flirti është një aftësi ose shkallësi e dikujt me kriju fjalë ose sjellje të mira për me e bë dikon me uni mirë. Ka çfarë flirti? Momenti kur e te kalojmë këtë përkufizim dhe me fjalët apo me sjelljet tona e shqetësojmë personin tjetër, kalon në ngacmim. Qysh e dim kur është ngacmim? Për shembull, ngacmimi në vend punës. Nëse janë dy persona të sekseve të ndryshme aty dhe njëri nga ata me të fut në zyre, fol gjoja flirt po bën ose fol terme që janë papërshtatshme ose thjesht janë papëlqyeshme për personin tjetër. I tërhiqet vërejtja që nuk po dua ose nuk jam interesuar për këtë terminologji dhe ajo përsërit është ngacmim. Nëse personi po flas në rrugë e bën një flirt, flirti është kur është i pranueshëm për dy palëve. Nuk mundet me qenë flirt për një person që nuk e njeh. Edhe i drejtohesh me fjalë
të pazakonshme ose ja përmend dukjen e sajna ose veshjen e sajna në mënyrë të tepruar. Po, edhe llogaritet si ngasmim. Pra, ndalon shumë ngasmimi prej flirtit në aspektin ligjor edhe njerëzor, po është as ofër në përditshmëri, sa që shumë pak nevojitet për me kalue nga flirti në ngasmim. Ngasmimi duhet me u po edhe me u diskutue për të dy sekseve, se nuk bojnë të na është një përshtypje e gabum që ngasmim seksual bojnë vetëm moshkujt ose burrat ndaj grave, ose djem ndaj vajzave, por ngasmim seksual është edhe nga ona tjetër. Të dy sekset bojnë ngasmime seksuale, në fakt nuk duhet me bo asë njona, se ka hapsin, ka metoda, ka mjaft persona me cilë mundin me flirtu edhe me diskutu seksualitetin, pa e shqetsu personin tjetër. Që kështë shqetsimi, para qëtë ngasmim. Doktor, edhe njerë falemderit shumë, alë që ndatë kohën për emisionin tonë sot, dhe besoj do da kohëmi edhe emisionet tjera për diskutu tema, pasi që në dhe në bas librit ka shumë për të diskutu. Në gjithë, falemderit e ju e për emisionin dhe ju për gëzaj. Faleminderit shumë. Të dashur shikues, ishte me ne doktor Hajrullah Feiza, seksolog, e tani ne pikërisht kalojmë tek storia e radhës ku do të flasim për edukimin seksual. Ndjekim bashkë dhe kthehemi sërish për të vazhduar me temat e tjera. Krahas faktit që edukimi seksual në Kosovë ende konsiderohet temë tabu, institucione shtetërore, arsimore e edhe organizata të ndryshme janë përpjekur të kontribuojnë në informimin dhe vetëdijësimin e shoqërisë në përgjithësi për nevojën e futjes së edukimit seksual si lëndë mësimore në shkolla. Aktualisht, edukimi seksual tashmë ka filluar të ligjërohet në shkollat e Kosovës, mirë po në kuadër të tre lëndëve tjera e jo si lëndë veçantë. Kjo, si pas Lulavere Kadriu Behluli, zyrtare në Ministrinë e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Edukimi seksual si lëndë zgjedhore në shkolla ka filluar që në vitin 2005, i cili ka qenë i shtrirë dikon rreth 50% e shkollave e kanë zbatu lëndën shkacit për jetë, ku më shumë se 50% e lëndës i është kushtu edukimi seksual gjithëpërfshirës. Më pas, për vitin 2010, edukimi seksual gjithëpërfshirës është pjesë e kurikulit 3, edhe është shtrirë nga klasa parë dhe një klasën e 12, fëmijët dhe nxënësit mësojnë për edukimin seksual gjithëpërfshirës. Dhe në klasën e 12, dhe nga klasa parë dhe në klasën e 5, është e shtrirë në disa lëndë. Është e lëndët njeriu dhe natyra, shoqëria dhe mjedisi, por edhe edukat fizike, sportet dhe shëndetin. Ndërkohë që nga klasa e 6 dhe në klasën e 12 është pjesë e lëndës së biologjisë. Sa i përket asaj se pse edukimi seksual nuk është futur në shkolla si lëndë ndar, sipas zonjës Behluli ka edhe një arsye. Ne kemi pas edhe kontakte edhe kemi shiku përvojat e vendeve tjera dhe kemi qenë kontakte edhe me vende tjera, sepse të gjitha rezultatet e edukatës seksuale të cilat janë në kurikulat edhe në programet arsimore janë në përputhje me standardet evropiane të edukimit seksual. Dhe përvojat e vendeve tjera në tregojnë që shumë pak vende në bote kanë edukimin seksual si lëndë të veçantë. Pra, e rëndësishme është shtrirja e edukimit seksual për gjatë gjithë niveleve të arsimit dhe gjitha klasëve. Për Doktor Plus, ajo po ashtu tregon se çka është punuar deri më tani që nxënësit të informohen mbi këtë temë edhe përmes shkollave. Përveç këtyre përmbajtjeve, Ministria e Arsimit vitin e kaluar në bashkëpunim edhe me UNFPA-n ka hartuar 3 doracak për mësimdhënës, që është doracak për klasën e parë dhe 5, 6, 9 dhe 10 deri në 12. Këta doracak përmbajnë njësim simore për edukimin seksual, por dhe mënyrën se si duhet ligjërohet dhe trajtohet edukimi seksual në klasë. E si pas zyrtare së ministrisë, Kosova është vendi që qëndronë më së miri në këtë aspekt në rajon. Bazuar në këto të dhëna që kemi pasë dhe studime tjera që janë bërë në vendet tjera, ne kemi shfrytzuar modelin më të mirë të mundshëm i cili është kjo të cilin ne kemi bërë dhe me kompetencë plot mund të them që hapat që ka bërë Kosova në fushën edukimit seksual nuk i ka bërë asnjë vend në rajon, mirë po ka edhe vendet bashkimit evropian që nuk e kanë shtri në këtë formë edukimin seksual siç e ka shtri Kosova aktualisht në plan programe. Tani për rezultatet të cilën ju pyetët më herët, ne rezultatet do të prisim ndërkohë. Ne për vitin e ardhshëm planifikojmë të fillojmë një proces monitorimi të procesit, pra për të pa sa po zbatohen përmbajtjet,
a ka ndonjë vështirësi gjatë zbatimit të këtyre përbrajtje nga ana e mësimdhënësve sistem, po për të parë ndikimin tek nxënës, neve duhet të presim edhe disa vite sepse efekti shifet më vonë. Kët po e thot edhe drejtoresha e fondit për popullsi të kombeve të bashkuara ndryshe njohur si UNFPA, Visare Mujko Nimani, organizat kjo e cila ka përkrahur Ministrinë e Arsimit në projektet që lidhen me edukimin seksual. Mendoj që është punu shumë, sidomos duhet të cekim që Ministria e Arsimit ka pa vlerën e futjes së edukimit seksual në lëndët para universitare dhe janë zhvillu manualet, janë bërë trajnimet e mëse afër 1300 mësimdhënësve, duke filluar prej klasës parë deri në klasën e 12. Janë zhvilluar edhe broshurat për informuese për prindet, janë zhvilluar edhe videot, kështu që në drejtim mendoj që edukimi seksual dhe madje edhe në region Kosova qëndron shumë më përpara se sa vendet fqinje. Mujko Nimani rrëfen edhe për punën që është bërë deri më tani për të arritur në nivelin ku është aktualisht Kosova sa i përket edukimit seksual dhe shëndetit riprodhues. Janë zhvilluar manualet të cilat janë bërë në bazë të standardeve të Bashkimit Evropian, domethënë dhe me konsulencë ndërkombëtare dhe nga ekspertët vendor, duke u adaptuar për kushtet e Kosovës, por gjithashtu e kemi parë rëndësinë e trajnimit të mësimdhënësve në mënyrë që të përcillen njohuritë dhe informatat për edukimin seksual të nxënësve. Dhe në bazë të asaj kemi zhvilluar manualet që e përmenda, edhe videot në mënyrë që t'ia lehtësojnë përcillen e informatave nxënësve. Në të njëjtën kohë, jemi në partneritet edhe në bashkëpunim me Fakultetin e Edukimit që lënda e edukimit seksual të futet në studimet për edukim. Por si u pritet gjithë kjo nga mësimdhënësit e prindërit? Mund të them që mësimdhënësit e kam pranuar shumë mirë dhe me entuziazëm shumë të madh dhe realisht menzis kam prit që dikush me ju ofruni asi trajnimi në mënyrë që t'i përcillin informatat. Kështu që në atë aspekt, mësimdhënësit ka qenë shumë të entuziazmuar për një trajnim të tillë që ti përforcojnë aftësit e tyre që t'ja përcjellin informatat e drejta nxënësve. E se sa janë të informuar politikanët tonë për temën e seksologjisë dhe sa janë të gatshëm ata që të kontribuojnë për futjen e edukimit seksual në përshkolla e kuptojmë përmes stories në vazhdim. Unë në fakt si kryetare e Komisionit për Drejtave Njeriut kam pas nevoj njëherë me angazhu një seksolog, kur kemi bo edhe ligji për mbrojtjen e fëmijëve dhe kemi pas nevoj në një pjesë e ligjës. Shumë pak, unë nuk e di sa unë kam një huri, është veç një. Nëse nuk gaboj nga të lexuare, është një që merret me seksologjinë. Ndër mendje disi kam kuptu që diçka, dikush ka folë, që është ka studiu për këtë çështje dhe më pyet kush është nuk e di, por që e saktësuam që është një seksolog. Po, unë mendoj se, do më thonë, deficiti informacion cili na kemi në këtë fush janë, do më thonë, shumë herë kanë dalë si problem në teren. Do më thonë, shumë nga cilimi seksual, edhe cili kemi pas edhe në për institucione shtetnore, edhe në shpi, edhe jashtë shpis, edhe në punë, ku do, unë mendoj se është veç mangësi informacion për këto. Mendoj që janë problem, sepse në aspektin edhe të edukatës seksuale, por edhe të trajtimit si fenomen shoqëror. Kështu që kjo çështje besoj që duhet të jetë një farë lloj objektivi i të gjithëve dhe institucioneve, sidomos ato që janë edhe arsimore, edukative, shkencore. Pa tjetër, edhe pse nuk raportohen shpesh, gjithnjë kur janë bërë intervistime, anketime anonime, ka dalë një përqindje e lartë, qoftë nga ngacmim verbal, qoftë edhe diçka më shumë. Dhe mendoj që kjo dukuri është shumë prezente, por kjo duhet edhe të investigohet edhe të dënohet. Po, me të drejtën gjithmonë kanë qenë, e kujtoj edhe prej fëmi, por që ka qenë kohë kur nështë aske gudu, ose nga turpi, ose edhe nga reagimet, qoftë në shpejt, qoftë në rrethana shoqërore me folë, bile për to. Edhe ka raste kur ato pastaj edhe kanë marrë kahje, dhe me thonë, të dhimshme,
në shoqërit e caktuara dhe rrethet e caktuara, apo dhe për individ të caktuar. Sot mendoj që nuk është që nuk flitet, por që vazhdojmë si shoqëri me reagu në pasoj dhe jo në problem. Pa, unë mendoj se cili femër në Kosovë ka pas, do më thonë, bile një herë, po ka pas. Në fakt, kam provu me ignoru, sepse unë mendoj se ignorim është ndoshta si hapin e parë ma e pozitiv, edhe në fakt kam ignoru. Po, krejtë kemë varet se si trajtohet, do më thonë, se si pranohet, në fakt edhe se si gjikohet. Ndoshta jo gjithë shka mund të meret si ofenduse apo si kërcnuse ta quaj ndoshta pak në zhargonin pak ma tashpër, po ndi që mbi të gjitha edhe në gacmuse. Por ajo që ka duhet jetë përgjithshme dhe që domosdoshme është edukata se si i afrohet personi apo se si e trajton në aspektin njerëzor. Po, shkëqoni me fjalë ka mund më ahire të ndodhë dikun në rrugë, apo mirë po, fatë mirësisht, gjatë gjithë karierës time, qofë si profesioniste shëndetësore, apo si politikane, nuk kam pas përvoja të tila. Mirë po, kam pas shoqe, mike, kolege të cilat kanë deklaru që edhe në vend punës janë balafaqu me një dukurit të tilë. Mendoj që kjo shoqëri pikërisht për faktin që nuk është e edukuar në një çështje të tillë, domethënë ne vazhdojmë edhe ndonjëherë edhe duke dashur të japim komplimenta ose ta adresojmë nevojën tonë për t'i thënë dikujt diçka të mirë, nuk e dim ku është ai kufiri i mjaftueshëm për shkak të relatave, domethënë që mund t'i kemi me personin në fjalë. Edhe kjo mandej ka krijuar një rrethon të re, ta them sinqerisht, kur edhe gratë, sidomos për gratë, me që në kontekstin tonë ende janë të prirura të marrin më shumë komplimenta, din të reagojnë në herë vrash, sepse mënyra se si thuhet edhe komplimenti në herë nuk e ka të qartë qëllimin, dhe më thonë se për çfarë bëhet dhe si bëhet. Pra ndaj me ndojnë që duhet flasim hapër për të qështë. Pa tjetër edhe shumë herë kemi bisedu me qenë edhe pjese e shkollimit si një, do më thonë, langë zgjidhore, por sa unë e di, dhe zemë kam informatë, nuk kemi pas sukses në këto. Shumë pak edhe interesimi edhe në përshkolla, edhe pre anën e nxënësve, prindrëve, edhe pre anën edhe menagjmenti e shkollës edhe këtë. Po kjo duhet ta rregullojnë kurrikulat arsimore, të cilat janë ajo që kemi ndëgjuar nga debatet edhe pjesa që është ndërlidhur shpesh herë me debatet parlamentare, duket që ka filluar diçka në edukimin e hershëm, por jo saksisht. Më shumë janë në lëndë, nëse nuk gaboj, në lëndë biologjike apo në lëndë tjera shkencore, por jo detyrimisht në diçka e cila trajton si temë. Por për të trajtuar si temë e thash, ndoshta mos ta përsërisim shumë, duhet kemi edhe kapacitete humane, njerëz cilët mënyrë profesionale i qasen këti, por jo vetëm një ta kemi në Kosovë, dy ose tre, po mendoj që duhet kemi më shumë profesionisht, më shumë trajnime, njerëz të përgatitur, dhe atëherë përgatiten edhe materialet bazike që mund t'jenë edhe ato arsimore. Po, është një debat publik sepse tashmë në kuadrë të kurikulave është përfshirë edhe pjesa edukimi seksual gjithë përfshirës dhe është edhe duke u bë trajnimi i mësimdhënësve. Po, ajo që është problem është evitimi, edhe pse në kuadrë disa lëndve ka, do me thonë, kapitull që i dedikojnë kësaj pjese, shumë herë kemi pa që nëzënsit deklarojnë që mësimdhënësit hezitojnë edhe ndalen shkurt ose edhe i tejkalojnë këto njësi mësimore. Dhe nga ky fakt edhe nevoja që të futet si pjesë obligative apo spaku që të trajnojnë mësimdhënësit që ajo pjesë duhet ligjerojt sepse ka të bëj me udhëzus edhe për seksualitetin njerëzor, për shëndetin riprodhues, për të drejtën riprodhuese, për njohjen e anatomisë së trupit të njerëzit, për marrëdhëniet emocionale. Po, jam shumë e bindur, edhe është i domosdoshëm, sepse ende te ne vazhdon të jetë pjesë e kurrikulës së limituar. Fakti që kemi shumë dhunë verbale që lidhet prapë me seksualitetin dhe shumë ngacmime edhe dhunime, kushtimisht ta them, raste të shumta me të mitur, mendoj që kjo duhet jetë domosdoshmëri. Por me sa jam në DNI, edhe kur ka pasur tentativa që të ketë një lëndë specifike për këtë çështje brenda shkollave,
ka reagime të shumta edhe nga prindërit, domethënë që nuk dëshirojnë të kenë nuk janë të gatshëm ose të hapur mjaftueshëm që fëmijët e tyre domethënë të mësojnë, domethënë të bëjnë dallime, domethënë sepse ne duhet të mësohemi, fëmijët duhet të mësojnë ta njohin trupin e tyre, nevojën e tyre, dëshirën e tyre, por edhe respektin karshi dëshirës së tjetrit, edhe nevojës së tjetrit, sepse vetëm si të tillë ne mund të krijojmë njerëz të shëndosh për marrëdhënie të shëndosha. Unë fakt prej pozita e deputetve edhe prej pozita e domethënë informacion cili une kam, për mua është ndoshta më mirë me qenë e parë fakultative, domethënë zgjedhore, sepse tena në Kosovë këto në hapa radikale nuk ka dalë si shumë sukseshme. Domethënë si me punun me vedisu fëmit, edhe me provu, me thonë sa është rëndësishëm, edhe masë ne adin me praktikisht me hap interesimi prej anë e nxënësve, edhe në fakt unë mendoj se na edhe në përshpia shumë pak jemi të fol, edhe na si prindëri shumë pak jemi të fol me fëmit ju bile në shkollë, por prapë si hapin e parë unë mendoj se është më mirë me qenë lëndja zgjedhore. Po e thash se kjo është fushë profesionale, njëherë duhet një studim, do më thonë një studim ndoshta edhe bazik, se ti ka orientuar edhe shoqërinë, sepse ka njëherë deputetet janë në pjesë politikës dhe mund të ketë edhe aspekte gjykimeve personale, por kjo duhet një trajtim më shumë. Mendoj që Ministria e Arsimit duhet të afosë si agendë, do të thonë, apo në strategjinë e saj të zhvillimore, edhe atë me mërrit dikon të pjesa legislative. Nëse domosdoshmërisht do duhet që të ka procente përmes kuvendit, atëherë nënshtrohet edhe debatit parlamentar politik. Por mendimi im edhe gjykimi im është që kjo i takon pjesës profesionale, i takon profesionistëve, i takon njerëzve që merren me shkencën, i takon njerëzve që kanë trajtuar këto tema. Unë po ju informoj që me pas rastit që pat ndodh me adoleshentën nga Drena, se në fakt ajo në kohën kur ka ndodhi kishte mbush 18 vjet, po gjithë abuzimi kishte ndodhur që nga mosha e mitut, ne në një seancë plenare enkas të thirrur, në një pikë ku kemi debatu, kemi propozu edhe futjen e edukatës seksuale, pikrish sepse edukimin seksual gjithë përfshirës, sepse kemi mendu që pikrisht kjo që mësimdhënësit nuk po ndalen, apo pite i kalojnë, jo në gjitha raset, po në disa prej rasteve, duke bisedu me fëmijët, kemi mendu që duhet jetë pjesë e obligative, a do tjetë enkaz vetëm me emrin e si të tjilë, edukim seksual gjithë përshirës, apo vërtet një kapitull i madh i brenda lëndve, si që është biologjia e tjera, mirë po të mbetet që është pjesë obligative ku nëzënësit duhet informuar. Unë jam për, të cërë. Po, hiç pa, jo vetëm në shkollë, mendoj që ne duhet flasim hapur dhe në media, kemi shumë raste televizionet shumëta në për mediat botërore, por edhe këtu në rajon, po e marrë Shqipërinë si shembull ku flitet shumë hapur, do të thonë jo vetëm për pasojën, por problematikat e zhvillimit të fëmijëve, aspektit të njohjes me trupin e tyre, nevojat, dëshirat e tyre, mandej është çështja që fëmijët sot kanë informata të jashtëzakonshme që as nuk diskutohen, edhe ti nëse si prind do të diskutojmë të, ai ka çasje në informata të tilla përmes platformave të ndryshme, do të thonë dhe teknologjisë, kështu që domosdo është më shëndosh, do të thonë që të ketë një relat të shëndosh në shtëpi dhe të ketë informacione të dozuara për moshën që e kanë dhe mënyrën se si interpretohen ato që ata të rriten shëndetshëm. E se sa janë të lirë qytetarët tanë për të folur për tema që lidhen me seksologjin dhe se sa janë ata të informuar për këtë pjesë se kuptojmë nga storia në vazhdim. A mendoni që edukimi seksual duhet me qenë lëndë në shkolla dhe prej cilës klasë? Po, pej shkollë, pej klasës, në ashtë atë 12 që atë dikë. Po një të jemi ndihshme, se se nuk... Pse po mendojnë që është jemi ndihshme? Jemi pak ishtirë mosh. Do të më kanë edhe gjithashtu dhe lëndë obligative, sepse një sirini duhet di ma shumë rreth kësaj teme, do të më kanë ma të informu, ma të kaqën për gjithë shka. Po e njëmë shumë edhe fëmijëve seksin në shkolla, katastrofë për neve. Na që me bunat më dhaj tani, që ka po hjekum që jo, kur t'jam shëjt seksin edhe thmive,
ata mos din më nalë, bojnë gjithë shka rrugës. Ma mirë është mas mishti në shkullë. Kaj duhet me ufu cilandë në shkolla? Nare, nare. Jo, zbanë me më cilë për cilandë. Pse, cila është arsia? Pse zbanë dhe, qysh? Po, përmenim të amin jo. Se për deri sa janë shumë të mitër, a i normal që me ku kanë një mësu qdo sen. Ama për deri sa janë shumë të mitër edhe nuk e shëtë arsyshme, valajon e si pas menimit tam, shkollë fillore e heqë se heqë. Vetëm kur të ishin dalën të mesmen. A e dini që ka seksolog në Kosovë dhe a e kështë që fëmine juj nëse ka probleme tila me utrajtute një seksolog? Jo. E di, po ka shumë pak, edhe shumë pak merën me këtë lami. Se është tem tabu pak të popullë jonë, pra ta edhe shmongën njërzia për saj. Po mendoj që është, po dhe nëse nuk është i zhduf me qenë, dhe po pak jetër përse jo. Po e normal di me pas po që ato nuk bën me i me mësu. A pak pashosh si bërlëkhona? Mendoj që për këtë tem publikisht nuk. Nuk këmi ka shumë bisedoja, me ndajet jo për përgjegjër të që. Ishin këto gjitha materialet e përgatitur për këtë emision të Doktor Plus. Ju mos harroni, ju presim të dielën tjetër në ora 11 këtu në Klan Kosova. E gjitha materialet i gjeni të publikuar edhe në kanalin zyrtar të gazetës InfoKos në YouTube. Deri javën tjetër, mirupafshim. Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirat. Olive.